po motivit pak ma. Sot përkujtojmë presidentin historik të Republikës së Kosovës, presidentin Ibrahim Rugova, atin themeltar dhe arkitektin e pavarësisë së vendit tonë, njeriun i cili ja kushtoi çdo ditë të jetës së tij lirisë dhe pavarësisë së vendit dhe punoi në radhë të parë bashkë me popullin e Kosovës e në radhë të dytë bashkë me aleatët tonë në mënyrë që sot ta gëzojmë këtë të vërtet pas shumë e shumë sakrificash të popullit tonë. Presidenti Rugova arriti që në një kohë jashtëzakonisht të vështirë për popullin tonë të ndërtoj aleancat të cilat edhe sot i duhen Kosovës, prandaj sot e përjet, do t'i ruajmë këto aleancat të cilat do t'na ndihmojmë që të ecim për para drejt realizimit të plot të vizionit të presidentit historik për një Kosovë të pavarur, sovrane të integruar në BE, në NATO dhe në miqësi të përhershme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. I përjetshëm qoftë kujtimi për të.